Do ju tregoj një histori, por nuk është thjesht e tillë, sepse nuk dëshmon thjesht të shkuarën, por edhe të sotmen dhe formën se si do të ndërtojmë të ardhmen. Lidhet me një personalitet historisë sonë kombëtare. Ai ishte një figurë që dha shumë për kombin. Vinte nga një familje shumë e pasur, në mesin e shekullit të 19. Edhe vetë u bë një tregtar i suksesshëm, fillimisht në Egjipt, e më pas në Rumani. Ndërtoi fabrikat shumëta të pambukut. Llogaritet nga dokumentat e dhënat si një ndër shqiptarët më të pasur të fundit të shekullit të 19 dhe fillimit të vitit 20. U përfshi më pas plotësisht në lëvizjen kombëtare. Nisi të investonte paratë e tij për shkollat shqipe, për qetat kombëtare, për të lobuar për çështjen shqiptare, për lëvizjen kombëtare, për të shtyrë mbështetur patriotë të ndryshëm, të cilët nuk e kishin këtë mundësi. U përkushtua plotësisht me udhëtime të shumta, duke sakrifikuar pafund. Për dekada të tëra, gjithçka ja kushtoi kombit. Emrin e tij do ta them në fund. Ja kushtoi kombit të gjithë jetën e tij dhe në fund Lazgush Poradeci shkruan: nuk kishim me çfarë ta varrosnim. E veshëm me një pallto të vjetër. Ai vdiq në një qendër për njerëzit e varfër. Përveç palltos, i mbathën edhe një palë këpucë prej karte, shkruan Poradeci, si për treguar se këpucët ishin shumë të konsumuara. Kaq i mbeti Nikola Nachos nga e gjithë pasuria e tij. Pasuria e tij dhe e familjes së tij, nga fabrikat e shumta, të cilave nuk ju përkushtua më sepse vëmendjen e kishte tek çështja kombëtare, tek investimet që bëri për çështjen kombëtare. Nikola Nacho vdiq si njeri i varfër, pa pasur asgjë me çfarë ta vishnin. Shkoi në botën tjetër si njeri i varfër, edhe pse kishte qenë një pasanik i madh, një nga njerëzit më të pasur shqiptar. Shkoi me respekt të jashtëzakonshëm për të gjithë ata që e njohin, sepse dha një kontribut jashtëzakonshëm për çështjen shqiptare. Por është edhe ana tjetër e monedhës. Nikola Nacho sot nuk përfshihet në shumë libra shkollor. Njihet vetëm nga historianë e studiues, jo nga masa e gjerë. Nikola Nacho la plotësisht më njanë si tregues se sa keq e kemi ndërtuar e ndërtojmë historinë, trashëgiminë, kulturën tonë. Dhe ky është një turp i jashtëzakonshëm. Të lësh më njanë figura të tilla është e pafalshme, është e dhimbshme, është tragjike. Atëherë të mos presim të ndërtojmë themele të forta, një të tashme dhe të ardhme të fortë, nëse ne kemi hequr shpirtin e këtij kombi, nëse kemi lënë më njanë figura si Nikola Nacho dhe si Nikola Nacho shumë shqiptar të mirë të tjerë, të cilët shkrinë pasurinë për kombin. Tani mendoni, a do të shkrinte dikush nga shtetarët, nga politikanët, nga kokat tona të mëdha? A do të shkrinte diçka nga pasuria që ka marrë e rrëmbyer? A do të shkrinte diçka për kombin? Sigurisht jo. Dhe këtu me formë të plot shpreha, kishte burra e gra, mëmdhetar, adhetar, njerëz të mëdhenj që dhanë shpirtin, dhanë zemrën, dhanë gjithçka për kombin. Sot ka tjerë që shesin kombin për të bërë pasur e për t'i marrë gjithçka. Ky është realiteti.